Frika nga ndonjë rritje e madhe e së djathtës ekstreme në Parlamentin Evropian nuk është realizuar, me gjithë rritjen relativisht të vogël të partive të cilat i takojnë këtij spektri. Ato parti të cilat janë konsideruar si parti tradicionale pro-europiane do të kenë shumicën e madhe edhe në përbërjen e re të Parlamentit Evropian që ka dalë nga zgjedhjet që përfunduan të dielën mbrëmë. Partia Popullore Evropiane PPE pritet të ketë 186 vende, që do të ishte 10 vende më shumë se në përbërjen e fundit. Grupimi Social-Demokrat do të ketë 135 vende, 4 më pak se në periudhën 2019-2024. Liberalët e Renew pritet të kenë 79 vende, që është 23 vende më pak se herën e fundit, prandaj mund të konsiderohen si humbësit e mëdhenj. Por së bashku këto tre grupe do të kenë rreth 400 vende në parlamentin me 720 vende dhe nëse merren vesh mund të sigurojnë numrin e votave për vendimet kryesore të BE-s, siç ka qenë edhe më herët, përfshirë dhe zgjerimin. Në favor të zgjerimit, pos partive të përmendura janë edhe grupi i të gjelbërve, që do të ketë 53 vende dhe grupimi partive konservatore ECR me 73 vende. ECR-ja është një parti e djathtë, por deputetët e këtij grupi në të kaluarën e kanë mbështetur fuqishëm procesin e zgjerimit. E vetmi parti që ka qenë kundër zgjerimit ishte Grupimi Identiteti dhe Demokracia, që pritet të kenë 58 vende në Parlamentin Evropian. Eventualisht mund të rritet ky numër varësisht se cilat parti do t'i bashkohen këtij grupimi, por si numër nuk paraqet ndonjë rrezik për mbështetjen e procesit të zgjerimit nga ana e Parlamentit Evropian. Në bazë të shpërndarjes së vendeve në Asamblenë e Re vlerësohet se kjo mbështetje e Parlamentit Evropian do të vazhdoj edhe në 5 vitet e fundit, por problem për zgjerimin mund të paraqes rritja e ndikimit të partive të ekstremit të djaft në disa vende antare të bashkimit Evropian. Disa diplomat në Bruxelles me të cilët ka biseduar Radio Europa e Lirë kanë tërhequr vërejtjen se këtu mund të ketë ndryshime në qasin e disa shteteve. Kjo është e mundshme pasi vendimet për secilin hap në procesin e zgjerimit merren në Këshillin e Bashkimit Evropian me konsensusin e të gjitha vendeve antare. Holanda përmendet si një vend që mund të paraqesë probleme në të ardhmen në këtë drejtim. E djathta ekstreme ka shënuar rritje edhe në Austri dhe Belgjikë, ndërsa ka fituar në Francë. Prandaj, te qëndrimet e vendeve antare shihet rreziku potencial për procesin e zgjerimit të BE-s dhe jo tek numri që partitë ekstremit të djathtë kanë siguruar në përbërjen e re të Parlamentit Evropian.